Gjerë thorës 18:30 minuta në rrethana të pasqaruara deri më tani ka shpërthyer zjarr në një weekend shtëpisë në fshatin Eduards pronë 56 vjeçarit që më nga fshati Gjepsisht. Tërësisht janë përfshirë nga zjarri dy katet e weekend shtëpisës, e cila ka qenë prej druri dhe disa aparate të tjera për nevoja të pronarit. Me intervenimin e zjarrfiksëve të Tetovës, zjarri është lokalizuar ndërsa është shkaktuar një dëm prej 200 mijë denarëve. Janë kryer hetime në vendin e ngjarjes dhe punohet në zbardhjen e plot. 67 vjeçaria LM nga Shkupi partje ka denoncuar vjedhje të rëndë në shtëpinë e djalit të saj afër Mavrovës. Sipas denoncimit, persona të panjohur kanë thyer dritaren e derës hyrëse dhe nga një sirtar kanë marrë pushtë të tipit Boerica të kalibrit 12 mm, një pistolet pronë burrit të saj. Pasi kanë marrë pushkën dhe pistoletën, ata janë larguar duke mos u vrejtur nga askush. Persona të panjohur kanë kryer vjedhje të rëndë në trafostacionin pronë Elem në Mavrov në afërsi të Leonovës. Vjedhjen e ka kryer 47 vjeçari MP, i punësuar në termoelektranën në Mavrov. Sipas policisë, personat e panjohur janë gjitur në shtyllën elektrike, e cila ka qenë vendosur në trafostacionin prej 50 kW, i kanë prerë kablot dhe kanë lëshuar në tokë. Pasi i kanë çmontuar, ata kanë marrë vetëm elementet prej bankrit dhe janë larguar, duke mos u vrejtur nga askush. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe punohet në zbardhjen e plot të rastit.